5 emisarët për dialogun Kosovë-Serbi kanë bërritur në Prishtinë, ndërkaq kanë pasur edhe takime me kryeministrin Albin Kurti. Telegraf ka mësuar se emisarët për dialogun Kosovë-Serbi pritet të sjellin dhe draftatin e asocionit të komunave me shumicë serbe. Baza e këtij drafti është pakoja e Tisarit. Siç shkruan Telegraf, kjo përputhet me një bisedë që përfaqësuesi politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell ka pasur 6 shtatorit me disa ministra të punëve të jashtme, përfshirë të Shqipërisë dhe Maqedonisë në standard të Spanjës. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, i dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, këshilltari për politikë të jashtme i prezidentit francez Emmanuel Bonnet, këshilltari për politikë të jashtme i kancelarit gjerman Jens Polotner dhe këshilltari i qeverisë italiane Francesco Tallo, pas vizitës në Kosovë, do të udhëtojnë për në Beograd.